Ish kryetari i Aleancës Kuqe Zi Kreshnik Spahiu ka ironizuar vizitën e presidentit Ilir Meta në SBA. Ky i fundit mori pjesë në festën e themelimit të shoqatës Vatra. Spahiu në rrjetet sociale ka publikuar dhe agjendën e takimeve të presidentit. Spahiu bën ironi thersa për Metën, i cili nuk është pritur nga askush në SBA. Postimi i plot, agjenda e presidentit Ilir Meta në SBA, takim me shoqatën e pensionistëve Vatra, mëngjes kafe me 7 student skraparli në SBA, blerje kostumesh dhe kollaresh në Chinatown, drek me dy këngëtare dasma shqiptare, New Jersey, intervist me radion shqiptare, foto të kangjellat e shtëpisë së bardhë nga trotuari, foto me policinë e trafikut rrugor, foto me stewardesat e United Airlines në kthim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.